Gjukata është për balë faktit që kemi 4 kongreset, 4 të pavleshme. Sepse nuk mund t'jen të vleshme 4 kongrese kur lëvizin në shifrat e mira numrin e antarve të cilën të janë pjesë e vendimarjes. Asambleja apo kuvendi është organi vendimarës i kësaj partije, partije po, cila por, nuk e di ende... Po, çështja ka shkuar në gjukatë nga zoti Libeja dhe nga mbështesi e zotit Basha, sepse si pas tyre, kuvendi i thirur nga zoti Berisha nuk u thirë si pas përcaktimeve të statutit Partisë Demokratike, nuk u bë verifikimi i firmave si pas statutit Partisë Demokratike, nuk u njoftuan delegatët si pas statutit, pra për çështje të shkeljes së statutit. Mendoni që do të thënë, cilën mendoni se do të jetë vendimi i gjykatës në këtë rast? Se gjykata do duhet të gjykojë për një çështje kështu kaq të ngushtë, domethënë. Nëse e marrim duke parë predispozicionin e qeverisë, shtetit, institucioneve, po dhe faktorit ndërkombëtar, presioni dhe ndërhyrja është që ajo parti mos i ngelet Sali Berishës. Që do të thotë faktori ndërkombëtar, por edhe qeveria është e interesuar që atë logo t'ja largoj Berishës, sepse në atë skem i heq mundësinë lëvizjes Berishës që të ketë një infrastrukturë të financuar nga shteti.